Të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, i nderuar kryeministër, fjalimi im do të fokusohet në procedurat e deklarimit të mollrave në doganat, në veçanti për procesin e kalimit në terminalet doganore. Edhe pse ne shikim të parë të jep me kuptu se kemi të bëjmë me procedurat e thjeshtëzuara doganore dhe terminalet doganore. Do të duhet të ishte në shërbim të bizneseve për pritjen dhe përcjelljen e ngarkesave të mollra, ashtu siç parashihet në kushtet e licencimit të një terminali sipas Udhëzimit administrativ numër 04/2013. Ekziston një varg problemesh që përsëriten në mënyrë të vazhdueshme. Për arsyet e vazhdueshme të këtyre probleme, bizneset tashmë këtë e dinë. Këto janë taktika të zhvatjes së bizneseve nëpërmjet institucionit të doganave. Për bizneset në doganat e Kosovës e ka humbur funksionin dhe detyrën e vet, për çka është themeluar në funksion të zbatimit të ligjit të vendit dhe për interesat e qytetarëve. Pasi siç po shihet, kohëve të fundit funksioni i saj është devijuar dhe misioni i saj është rehabilituar dhe rritja e të hyra për terminale private doganore. Se doganat e Kosovës si institucion ka devijuar nga misioni i saj, vlen të përmendet rasti skandaloz me Arin dhe përfshirjen direkte e menaxhmentit të lartë të këtij institucioni në këtë skandal. Bizneset e më të tjerë shantazhohen nga doganat e Kosovës në emër të ligjit dhe metodës më të re analiza së riskut, ku për interes të këtyre skemave kriminale të quajtura terminale doganore të formuar nga politika dhe parapolitika vendore, bizneset detyrohen të futen në terminal dhe për një qëndrim 5 minutë duhet të paguajnë 40 euro për një maun dhe të humbin kohë në hyrje dalje derisa kjo dihet që është një kosto e panevojshme që bie në korrez të bizneseve dhe të qytetarëve në rastet të blerjeve të këtyre produkteve. Është e pakuptim të thuhet se tarifat enorme të larta për shfrytëzimin e shërbimeve të terminaleve janë në bazë të tregut të lirë, bazuar në konkurrencën sipas nenit 5.1.3 e udhëzimit. Dhe me anën tjetër Ministria e Infrastrukturës së bashku me doganat deklarohen se nuk do të ketë licenca të reja për terminale doganore. Ne jemi të bindur ashtu siç janë të bindur edhe vetë bizneset se po gabohet me këtë veprim shantazhues që doganat po bin mbi bizneset dhe nuk është as pak korrekt që dikujt me instrumentin e institucionit të mirën të ardhat dhe të jepën një grupi tjetër. Me këtë fjalë po drejtohem ju zoti kryeministër që po kërkoj që të korrigjoni qëllimet dhe rolin negativ që po luan udhëheqja e këtij institucionit. Këto raketime dhe kurrëzime institucionale i detyrojnë bizneset e ndershme të mbyllen dhe i lë hapësirë të mjaftueshës mafisë ekonomike që të veprojë lirshëm. Këto gjeste janë tendencë e këtyre terminale për të kapur